περνάντο διαδίκιο να διατροκίτη σαν το τσοντέσσα τι με πω λιωτήρες τσίτη νουκ θέντζε σε καμπρίτ ο περγαντήτα ούν πουντάρια πράπ μ' καγωτήτ βέτς μασού έτσι καγασκιό τσέσσερ σε μούνγε κουζο πιες ετρούπι δεν έτσι καγασ να σε γιώ σε μούνγε κουρδούμε ουτσμέ Σατιέ με πω, λιωτήρες τσίτη νουκ θέντζε σε καμπρίτ ο περγαντήτα ούν πουντάρια πράπ, μ' καγωτήτ βέτς μασού έτσι καγασκιό τσέσσερ σε μούνγε κουζ δω πιες ετρούπι δεν έτσι καγασ να σε γιώ Falenderojmë ata që na ndihmojnë që ne të jemi çdo javë së bashku duke filluar nga sponsori ynë kryesor Millennium Center, pra thashë edhe fillim qendra më e madhe e lojrave të fëmijëve, e cila ndodhet në kilometrin e 4 nga Ferizaj për në drejtim të Shkupit, një vend atraktiv për fëmijët tuaj, po edhe për juve që jeni të rritur se peshqijoj vetë çdo vikend. Falenderoj shumë Millennium Center, shkojmë te Frutex, pija jonë zyrtare që kemi çdo javë në tavolinë nga Soareka prodhim vendor 100% shqip. Kolegji më i madh në vendin tonë, kolegji fama me 4 qendra universitare, Prishtinë, Gjilan, Mitrovicë dhe në Prizrenin e Bukur, me studimet e nivelit bachelor dhe studimet e nivelit master, maturantë të dashur tani me rrugët tuaja janë veç të ditura drejt në kolegjin më të madh në vendin tonë, kolegji fama. Unë po ndërprej këtu me sponsorët tonë për të vazhduar në ndërkohë dhe për të ftuar mysafirin e dytë personte që na vjen nga nëna Shqipëri, i cili ja baj gotin i pi energjike, edhe pse është full energji, po e di që i pinë se i merë, zakonisht ku të vjenë Kosovë të me veti, edhe pse ka në Shqipëri atje Golden Eagle. Me do atrokitje, e kemi lonë një muhabet vitin e kaluar, kër ka qenë Kosovë Show, një muhabet në gjyst, e kemi ndërprej. Arsye pse kemi ndërprej, është se halojmi të morë me atë punë, kër ka qenë një pritje për mu po prindë, ta shti vjenë si prindë. Me do të rëkitje, kritari manë nga Shqipëria, Sinan Hoxha. Sinane. Kërë vlaqko? Si e? Po, një të një shumë. Si e ti? A jërë dhe mija? Urime për emisionin. Falem dhe jetë, e kemi një që një vetë, që shurime tash? Një urime se të ka shku, bo një vitë dhe po shkam vetë në gjitje. Ashtë në gjitë aeroplani, por rjetë i në ajer. Me bova kime ra pjesë nërë, mo... Pifti, thëmë në bohat. Ta kam bo gati pijen
zyrtare të emisionit ton Golden Eagle, e di që i ki qef. Ja, mirë si u gjetëm, publikut mirë si u gjetëm. Këllë mishë me pytë. Falim dhejtë për ftesën. Falim dhejtë që erdhe. A je pak nervoz? Jo, nuk jam nervoz. Në stres? Jo, absolutisht jo. Me gjithë se unë kam thonë shumë erë, që nuk më pëlqenjë shumë kamerat, bile parë se ty e këtu për i thoja, nuk di që është ideali asistent të regjizor, nuk di që parë që thoja, ty e kamera manë dhe asnjëni mos më kapi plan kokë, po plan boost. E pse në kokë jo? Sepse, nuk e di, unë kam diku një 18 vite që e mërë me muzikë, me artë, me këtë profesion. Kur dalë për para publikut, ku janë 1000-2000 veta ndoshta, se kam ishë problem, në momente që vjenë studio, edhe këto kamerat e vogla duken si gry këtobi, ke prasish, është pak stresu se kamera. Tani kjo ishte për publikun se ti e djesh më mirë se unë këtë gjë. Unë pëlqen sonte. Mirë, nëse dënë me heqke stres, pëse nuk bosh kameraman një vit? Në gjitha tani, publiku se beson, po ka moment e caktuara që artisti do donë të tishte kameraman. Ka një moment caktuar, kur ti lodhesh, stresohesh, emocionet bëjnë të vetën, edhe të thua, po si kur tisha kameraman, mos më njifte asnjë, dhe ishte shumë bukur. Ta kam bo... Ose tisha ky që jam, sa të këtë profesionet du shumë. Tisha ky që jam, të këndoja për para 100.000-200.000 vetave, që gjë që së ndodhë kur, edhe të nesërmen, të dirja në rrugë, po mos më njifte asnjë. Kjo zbëhet, me shkop magjik. Nesërmen mos më njifë shafare. Kështu kanë qef gratë e artizve? Me dalë rrugë, mos më njifë kërkush, me të mgruja vetë. Gratë në përgjësi kanë qef me si natyrë. Mos filma lejna, gratë që kanë qef? O ti, si në nëzemi, para publikët të dhe në nështë ta... Tani, të bëjmë intervjistë të një sjerën e kalume, ku kam qenë para 6 muaj. Sa kemi bërë e në kalume? E në kalume kemi bërë që unë gjatë gjithë kohës kam qeshë si budahu. Po shumë mirë mërë pse? Edhe nuk më kelonë me folë edhe më shpreja. Mund të bëjmë pak intervjistën më serioze. Unë e përshkej po habuk, disa të, nëse nuk donë, unë e me najtë në studio dhe ti mësë me qeshë, po habuk disa të vi. Jo, ma me ty është e pa mundur mësë me qeshë. Nëjse, emision Kështu që nëjse komplimente se je në fushën tënde i artisti madhë, normalisht. Dilë me ta bo qefin këta mishë tunë që kemi nga Shqipëria. Unë ngrita në kam për arsye se kur ke qenë herën e parë, e thash vidim të emisionit, ke qenë duke pritit për më bo bob. Ta shi bo bob, ta uroj publikisht urime. Ishala me jetë gjatë, djali. Faleminderit. Ishala të ngetë ty edhe pak zojës t'juj. Je valla ishala më shumë zonjës e mu. Pse? Pse po thu? Po sepse duke ditë që natyre jam unë edhe qëfar natyre është ime shoqe, do duhe... Qëfar debili jam, dhuj. Bravo. Qëfar debili jam, do duhe më shumë të njënë të bashortes. Kjo i bjenë si një tip komplimenti për bashorten, po është e vërtet, së është kompliment, ishala njënë pak më shumë asajtë, se sa mu. Unë jam pak natyre e ndërlikume. Jam në përgjësi, jam njëri shumë i qetë, po emotiv, emocional. A të banë nervoz në herë Ku je ljarë, për shambull? Nëse do të thoja në gruja së më bë nervoz, do gënjeja vetën edhe gjithë dhynjon. Më ndojë, si nënë, pëse porin është të bërë? Të gjitha gratë janë copy-paste, gjitha gratë bëj nervoz, gjitha gratë janë njëjtë. Kështu që duke parë, marë prasur që gjitha gratë janë njëjtë, do të... Edhe unë nuk qajmë shumë. Edhe blerësa? Tani ideja është që ti më bënë sa pyte që i di mune ti ca gjera që në ndodhin mua dhe ty dhe publiku thotë... Jo, e mua si shambull, pështu? Publiku qesh. Qesh. Sepse ti të rrënë publikut pra se dalim si blodhenjë. Pa tjetër. Sepse ishim në koncert para 3-4 ditës me rastin e 8 marsit në Zvicër edhe unë mi koncert, bjerë mi koncert tjetër. Më rëmë koncertin tonë dhe menagjerë jonë Avni Selimi që do vraj njëri, që i mandzirë... Mos të vraj shason dhe njësër këtë vraj, o ditë pëta i këtë dilemë. Në amërë të dy, veshë këmë marim dhe bjerën dhe për ikshim, edhe ishim të dy në makinë. Ju mbra pa. Ne ishim të lotë të vdek katastrofë. Pra, këshim kënu të shtunë në gjithë natën, sa mërëm koncertin këshim një 400 km, shkum atje në koncert pak pa fletë fare. Edhe në 400 tira, po ishim totalisht të vdekur, po skandal. U me zëmë e shafrim, bler ishte mra po më para. Edhe po rrim. Edhe po thoshim, o vdicja, o zënat i poshtër, o zot Marova. A i Marova, Marova, dhe avni u bolta së në lodhë, dhe ku me vjen mu një mesaj. Pipipipipipip. Libe. Ej, zoti, mafë. Sa ndodhë? Së mre dhe kjo rahat. Gruja ishte. Po, pra, tha kush është ta gruja? Tha që ka, për lebet dhe të gratë gjelose, pa i zot është. Nuk zjatë një minutë kërë pipipipip, lerës mrapa.
Thashë, ha? O, zotha gruja. Blero. Blero. Ha, më falë, vishë pak, se e jam ja. Më falë, se nëmë. Në i... Tani, e imja shkrunte. Mos e le zotë mitë ashtë në kruzë tamë. Nuk po jam, nuk jam. Këthe e kështu, prapë. E imja shkrunte. Ku je, hëzë e më mbarove, ku je? Po, i thashë, unë jam makinë. Me Avnin? Jam makinë me Avnin dhe me Blerën. Pra jam me burën makinë. Po. Që flasim kur t'jemi vetëm, zemër në hotel. Oh. Ajo. Nuk mund të dalësh ti pak vetëm, më i rëndësishëm Avniu dhe Blerës se unë, nuk mund të dalësh pak vetëm ti, më falë gru thash, më zotë hap derën, tutëm nga makina, të po esë makina, s'kam si dalë vetëm, a ka mundësi tani dhe? Okej, okay, mirë zemër, të shumë, e s'pigova. Te dua, ja, përse dua që është. Të dua, unë të dua, ajo vazhdojnë të me i natin, kush janë këta më të rëndësishëm se unë. Po. Okej. Okay. Edhe të, parë, zotë hap derën, qeshtë a i edhe Blero me lotë, më kështë e pytë mu tani, të shpëse qesh, ose në në të lezoja. Pra, gruja ime në Tiranë dhe gruja ti në Zvicër, në Syri, shkojnë të njëtë atë fjallë, pra ne thëmë gratin kovi pestë. O, oh, ka që nëzishëm është Sinani dhe Avnirë, jo. Që nuk del pak ti vestë më flasësh mua? kam pas bëjë kongë dikur se gruja është bela, po e bëra me humor në atë kohë, se kësha provu, po saj mirë është, po dhe bela është ka je. Mos u trem një beqarët. Sa i propozonë i njësti më martu, apo tash mos më martu, këtë rast? Mos në lash, zoti pa gra... Jo, e, pësa i gra këti? Një, pa gra pa të gjithë ne, mos në lash, zoti pa gra, unë një kam... A pa gruan ti me thuj? Një kam edhe kam bollat e më mjafton, që kjo zoti dhe kam edhe këshu. Po ajo, sa burek, më falë, përmëndoj e... Uff, gabim në pytje, kush? E bëje pytje në si të ushti. Gëzuar! E bëje pytje! Dhe të vërkitje! Po ti, a i e gjeloz, unë mi këtë ashtër? Me sa të shahone nuk i, i natyre butë kështu. Gjeloz, unë jam gjeloz ku duhet, pra. Kjo është problemi që ne me një shkut, jemi gjeloz ku duhet, me vend. Po, kjartë, kur shkon nusja të familja vetë, ti, i qonë, se me i sa, ha, ku je? A ja këthen kështu, oh, qenke me ata? Jo. Oh, qenke me këta? Jo, unë, jo, unë nga jerë, më mendin që e këshpia vetë, unë, nësa e nuk shku një orë, dy orë maksimumin, ti, edhe unë nga jerë ndodhë që i shkruj. Gruja e shkove gëtujtë më harove, po rralë një herë, jo si gratë që ta të zinë jetën. Po, gratë, pra ta jetoj ma gjatë, se s'kanë gra. Tërgona pak ndjenin si prindë, të erë të parë. Në shto kështë në dhe ma herët, po në nuk e dimë. Kur i me shohë që ishte shtazan, këta që i kishë në fëmi shohë, këtë mi më thonin, se kështu e se ashtu e se kur të lindi fëmija, s'ka gjë më të mirë se fëmija, në të tash adrenalin vete, dëgjatë, të në dishka. Po të, e kam thonë shumë mirë, zutë përsinës vetëm, po të hapësh fjallorin Shqip, nuk gjenë asë një fjallë të duhur, së më vjen tani, asë tani, edhe po të mendojmë edhe 50 vjetë tjera, nuk mund gjej fjallë të duhur, e duhura për të përshkruar në ndjesinë e qenurit baba. Shtë vërtet. Ashtë e jashtë zakonshme, adrenalin vete. Adrenalina. Pra ti e bokën, në thonjë za, ti deshme o bokën këtar u bërë. Po deshme o bokën këtar i madhë fare, po ja dhe këtar i madhë u bërë. Po deshme e bretë gjithë botën, po ja dhe e brodhe, deshme o bokë president i gjithë botës, ku ti më të thash. Po po shkenë star, po pesmet e bibi. Bëhësh. Bëhësh. Kur gjo s'ke bo? Pa prind, kur gjo? Kur delë fëmija, pra nga gjaku jotë, ku s'dita, nuk dita s'pjegoj. Pa, me ndëm me pas bëj fëmijë në tipë. Ej, bëj fëmijë dëgjoj mua, bëj fëmijë dëgjoj mua. Gruja më thon çish bëj fëmijë? Gruja apo? Gruja. Bëj fëmijë të mua. Ska jose, ska jose ke dy. Bëj fëmijë të mua, ska jose ta bëj fëmijë. Është shumë e bukur. Gruja. Vazhdojmë me pyetjet. Ka shpjeguar Alberia. Një tjetër, kemi pyetje tjetër. Oh, si na do ta kërkon? Oh! Do më sfidosh. Bukur. Sa ti kam kështu. Ha, çen ke shumë bravo. Bravo, kas kështë e falim dhe ishë e pjesë këtje. E kemi si. Falim dhe që erdhe nga Tirana dhe i në Prishtin, për 10 minuta, ha? Mirë, Sinan. Shikoj, nuk e shenjë ju publikit dashur kërë kamo në afer, Sinan. Ma ba një fashikimi kështë të një faqëndrimi. Pret. Me i thikë nga ty që asë pret, po. A di pse jo, realisht që ashtja që kemi besedu, pse të kemi ftu sonte, është një që je bo prind. Për e të parë dhe kemi dashme ta uru live. Në ndy është qështja e Zajtnicës.
nuk ka kaluar. Mirë Rama. Të në gjatë jetha, zotë Sinan Hoxha. Si dasëm. Të në gjatë jetha, maj madhe shohenet. Si të kam. Mirë Rama, zotë. Avlove, a mujte. Mirë si u gjej. I dal në Shqiptari të ka këngëtari i ma Sinan Hoxha, pra ta të kemi punson dhe këtu. Sinan Hoxha maj madhe prej këngëtarve, showmeni maj madhe Shqiptar. Ullu këtu, ullu këtu, president. Pa fluke. Ullu këtu. Që me Sinan. Këtu, ullu këtu, ullu këtu, president. Sinan, zini vendin të uaj. Ullu këtu jam. Si? Si ndërruan? E mirë. Si kalon? Si e kalon? Mirë. Familjen vetë? Mirë. Si është nusja? Mirë. Të kërkoj shumë falje për... Të kërkoj shumë falje për qeshurën që bëra, sepse... Vërtet kërkoj falje, po nuk di se si... Gjithë se fajnë... Më ka bloku shpëtimi. Unë jam doktor Ismet Hevivi. Të njoh shumë mirë. Edhe kam dhënë komplimenta edhe në emision live për ty, kam thënë 50 tjerë më mirë një president. Presidenti i Kosovës. I adhuroj këngëtarët. Faleminderit shumë. Artistat. Faleminderit shumë. Shkrimtarët. Përndryshe vetë jam shkrimtar. E di. E dua artin edhe politikën. Dhe e simpatizoj Sinan Hoxhën, si këndën. Unë nuk e di pse miku shpëtim, këtë dalë emisioni, i doli emisioni nga dora, më duket? Falë, se isha, president falë, po të lash me idolin tuaj, të ka idol, Sinani. Do të jetë votën. Po. Kemi pak serios. Gjithmonë. Unë, po të këthemi mbrapa emisioni dhe të kemi të regjistruar, kam thënë, me shumë zemër dhe me shumë qef, më mirë një president si ky, se sa shumë presidenta tjerë, që nuk kanë bërë asgjë për kombin tonë, për dy shtetet tona. President, qështja ka qenë se e kemi posë më herët fëtumë Sinanin në emision. A e ki po? Më herët? Zotë një shpëtëm. Ngo, Sinan. Sinanin e ke këtu matë mirën. Po të doket. A i den. Bravo. Gjithë këta musafirët mrekulushëm. Bravo. Po ishin ka presi njështë. Edhe do shumë transishëm. Dëgjom, dëgjom, dëgjom. Dikarpi jo. Kus? Krejt artistat e Hollywoodit. Këtu? Me ardhë në Kosovë, shovë të shpëtim desku. Leta po, shumë. Po pjutër. Mirë, president, se kemi punën shkurt. Të regoj Sinanit, a kalon, a s'kalon? Sinanit. Sinanit e din që demarkacionit nuk kalon. Jo, zda e dnica, po thomë. Përsa e të njëcët? Nuk kalon. Ngo. Arsia është e thjesht se e kemi një Shqipëri të bekune dhe një Kosovë të bekune. Zdo të japim asë një milimetër nga toka janë. Mjaftë kemi dhonë. Sinan, me që e ke përbal idolin të uaj politik, mund është dhe të shpytje lirisht, publikisht. Pyte edhe njerë për Zahed Nicën, mund është me pyte edhe njerë, nëse se këtë kjartë. Jo, problemi shtu e që në atë ko që i ke pyte për Zahed Nicën, në atë ko ndoshta, shumë kush nuk ka ditur t'ja përgjigje, edhe nuk ka ditur ndoshta shumë kush qëka është Zahed Nicën, edhe a kalon e s'kalon Zahed Nicën. Ndoshta, edhe më pëse jo, ndoshta nuk kam ditur, a kalon e s'kalon. A e ta sa kalon? Apo qëfar është Zahed Nicën? Por, nëse tani është tashmë unë e di, nuk kalë. I falem një rrët, e di që e gëzoj për krahjen. Do me konkuru edhe kërë Shqipëri për president. E di që e gëzoj për krahjen e gjithë Shqiptarve, edhe të madhit Sinan Hoxha, këngëtarit më të mrekullueshëm Shqiptar. Kisha pas dëshirë me ndëgju një këngë. Pe kujna? Live nga Sinan. Po. A për filan ti, bravo. Kjo është Bilbil, Bilbil i këngës Shqipe. Êshtë Bilbil i këngës Shqipe moshkull. Një këngë për kombin. Që që? Ama mikrofonin. Që që? O? Ehej, reprizreni mori shkotër, hajde të rrimë se te ka motër, tire dursi e tironë, se në kështu e këzojnë anonën, unë
vjen dhe qani e Mitrovica, ka qaniku, ka menica, vjen Gilani, vjen Prishtina, te Rizaj, e te Klina, oho, o ke shpëtimi me presidentin Rina. Destan begu për gjyra sahatin rahove, o e kene konakon rahove cmore, kema konakon ne u pajtu. Ky pra është Tiran Hoxha i madh, i cili nuk ja prish qefin Ismet Hebibit, kandidat i Veshpollit për president. Shtira? E krejt kam mendu, qysh me të lonë t'y ndo, po s'po muna kur qysh. Ku ndo? Që fëm na me të zonë. Mu me më zonë? Me t'ka patë. Ku me më zonë mërë? Me t'ko qitë. Që më mbonë? Po je shumë. Pal, a i kështë propozu, a i kështë propozu? Shumë inteligjentshëm, o president. Edhe s'po muna kur qysh. Dhe gjam, president. Një herë me të... Ja, së më lenë. Apo më dhe gjam, vishë një... Me të ngri. Krak! A di se kur ngri në zemra, kur e dënë dikon, për shemull. President, pal, sinonit to i dollë politikë. A i propozon ti Sinan Hoxhës me konkuru për president në Shqipëri? Dojmë i njekë me rranë. Okej, njekë, okej. Dojmë i njekë me rranë. Kam derën. Po. Sot të përshëndes familjen Jashari, familjen heroike. Familjen legendare. Dhe kam një poezi për të madhen herojnë kombëtar Adem Jasharin. Kështu që është e shkurt, s'do të jemi mërzitshëm. Hajde. Adem legjendarit. Pyesin njerëzit, gjemon toka, është tin qili, kush është Adem Jashari? Pyet bota e habitur, nga është ky vegan? Adem komandanti legjendari. Zonat e mali si oret historiket lavdishme, kumbojnë e jehojnë mbi bjeshket iliriane, me ze kushtrimesh e kris mabataresh. Aja është i gjallë, mes gjallëve të fjetur, aja është i gjallë, mes gjallëve të vdekur. Adem Shaban Jashari, Adem Shaban Prekazi, Adem Shaban Drenicaku, Adem Shaban Kosovari, Adem Kryetrimi Shqiptari, Adem Legendari, gjithëtrimat dhe trimëreshat e liris janë vi e vijat më dhejnë Shqiptarës të Sinan Hoxha. Bravo, president, bravo. Edhe si kur miku im dhe shohmeni maj madhë Shqiptarë, Zoti Shpëtim Desko. Kryeministri jëtë? Pa normalisht. Mas! Kam derin, ta përshëndes të madhin Luzim Jasharin, mikun tim, Azhen Rifat, Bekimin dhe profesusin e familjes Jashari, Zotin Murat Jasharin. Jënë krenaria jonë, jënë krenaria Shqipëris. Bravo, president, i lojmë familjen Jashari, po dhe gjëmë, ta bonën i pytje ma heret, si nën Hoxha, këngëtari ju një mrekullueshëm, shqiptar, moshkull, donë me kandidu për president të Shqipërisë. Çka më ndonë ti? Gjithqysh, të rritë duhet të kandidojnë për president. A tu e kam unë ka pas të rritë duhet? A me ndonë që fitonë Sinani në Shqipëri? Gjithë ata. Jo, për këto. Sinani? Po? Ti Masmeje? Unë kur? Për president Kosovë. Aha. Sepse jeni njërës të afirmon, të ri, inteligent, keni profesion, të martum, dini me fol, edhe dini me organizu, qka të e këti sot me aranjru këta. Cilin kong Sinan Hoxhës tjedin?
Edin Aida që une duhe shumë e satë bicurin. Po, po, ndëgjom, ndëgjom, të pyta kështu, a të pëlqen? Sinani, po, të pyta kështu, a të pëlqen Sinan Hoxha? Krejt normal, qësë më pëlqen? I pëlqen 7 milion me shqiptarë. Po, tojnë, po. E lë mundhelo. Edhe 5 milion që i kemi në Turqi. A e dina i kongë të Sinanit? Pa, unë zdo mi konkuru Sinanit sa të relonaj. Kjo është ma i mirë. Mirë. Unë du me ndëgju... Se jemi shkurt. Sinanin, qka mund në interpretoj mas bukri sonte, që kongë të tina me i dasht, me i këndu mas andej. Jo, Sinanit. Bravo. Mirë. Me kandi kështë propozu me bo një duet Sinan Hoxha. Ty të kemi e thirë sonde se të ka i dollë në politikë, të adish. Drejt me thonë, unë e adhuroj shumë muziken, nuk kisha hynat punë, ja kisha lonë Sinanit me zedh një themër partnere, të redë bukur, një kanktare të afirmune, që mund bashkëpunoj me ta, që zani intonimi edhe ato për shtaten, po edhe bukuria. Sinani mashkulli bukur edhe një femër të bukur ashtu. Një tandem, me za, me bukuri. Dhe me lek. Me talent. Po. Kur gjitha të bohen bashk, bëhet një shtëpi, arti, një kulëm, një kështjel. Bashkimi bën fuqin. Që qëndran. Të na ndryshë, të na gjithë duhet ashtu. Të na, në Kosovë forë të bën fuqin, se na kemi ndryshe. Po e pse, dhe bashkimin, gjitha një të gjithë. Ti e ke mirë, për na kemi ndryshe, se na kemi një legjë tonin dë gravitetit. Që të na... Shna. Në Kosovarët, në Shqiptarët e Kosovës. Ska ke na ke ju. Na kemi pra. Ska ke na ke. A kem na tonin. Në të gabuar, na e ju s'ka. Bravo. Okej. Kemi thirë sonde mja bo qefin Sinan Hoxhës edhe publiku tonë. Duke të falenderu që ke gjithë kohën me ardhë. Pa të shëndet, jetë gjatët ljumëtër. Dy fjallë për fund për Sinanin t'i këti dhe Sinanin juve. Aja s'kallon, dhe më thonë, për fundimisht. Mësëm pëtë mu në aeroport në mbromja, a... Qëtë i mbipe? A kallon, a s'kallon? Jo nuk u pëtë se më leo të mbipë në telefon, a kallon, a s'kallon? Nuk po kallaj ka burë. Jeto ashtu, si ta dënë qefi. Sinanit? Absolut. Kur më si ndëgjo, ata që farë flasin... Grun, për shambull. Ato që kanë thashë thame, sepse i kanë nga gjeluzia, edhe për ty dhe për mu, edhe për gjithë mirët, për gjithë intelektualt. Vjërtit i shqiptarit. Knaqu, një jetë kemi, që është mrekullia që nga ka dhuru Zoti dhe prind, të bëjmë sa ma të ljumëtur, sa ma të gëzushme, dhe të jetojmë sa ma bukur. Falenderi, president. Ajo filozofia. Po ju për presidentin, indëruar se nënë me qenë se... Me sa di unë nuk jetoni në Prishtinë. Jetoni në... Jetoni në? Unë jetoj në Unik. Në Deqam. Ajo është balë për balë me Baram Curën e madhë. Me po. Unë shumë seriosisht dhe shumë sincerisht, të falenderoj nga thelësi e shpirit dhe zemrës, që një burë, nga Uniku, dëvi këtu, i moshës babaj tim, dëvi këtu Enkas, për të më respektu mu, është gjë e madhe për mu, falimdejt nga zemra, unë të rojë shëndet, jetë gjatë dhe Allah të plëtsof gjitha dëshirat. Falimdejt nga zemra. Falimdejt shumë, respektu. Zoti Hedidi, së njëresht edhe unë falimdejt shumë që ke gjithë kohë me në ardhë, me respektu musafirin tonë që në ka ardhë nga Shqipëria. Në Shqipëri, në Shqipëri namë, në Shqipëri dhvinë Sinan Hoxha me shok të vetë, me gjeneratën e re. Gjenerata vjetër mjaft kanë dhanë, janë hargju, janë konsumu, na duhen të rritë, na duhen të menqurit, na duhen njerës e shkollun, fakultetit, që kanë elan, kanë dije, dhe të bëjmë një Shqipëri, parajs, bashkë me Kosovën, dhe t'i bashkojmë sa ma shprejtë. Falemdeje shumë, marketing dhe themi pas pak. Pa
Rasti, bloku të shkutër marketingu, jemi këthim në mikun tonë dhe këngëtarin e madh nga Shqipëria, Sinan Hoxha. Sinan, si po ndihesh sonte? Drejt. Vërtet shumë mirë. Njerëz zakonisht mirë. I qeshur? I qeshur, nëse këtë komoditet ta afron dhe prezantuesi i emisionit. Po. Është vërtet. Ne tash pa idiotë, është vërtet. Faleminderit ju që jeni këtu të hapën. Se na ta bëjmë emisionin çfarë e kemi edhe formatin. Sinan, faleminderit. Nëse ka mundësi, regjia të shkojë me një pamje të shkurtër nga mbrëmjet e fundit që i bën Sinani sepse e bën vërtet interesant. Do të ti shohë pak pamjet dhe flasmi. Okej. Okay. Nuk i rahatshëm. Pamjet nga një mbrëmje rinore të performuar nga Sinan Hoxha dhe publiku shqiptar në diasporë. Shkojmë. Bajbe, po, është përëndin. A je bërë normal? Se bërë? Që shka mundësi me performu ashtu dhe menimi vetë me po koreografi? Qka është ajo, punë? Jo, je vetë me këngëtar që e përën kështu? Po, nuk e më se merë kompliment. Ku publiku ndjek artistin. Po. E para qëllimi këngëtarit, detyrat, jo qëllimi, po detyra e këngëtarit është që... Mi morë parët, mas koncertit. Qipi, qipi parët, zemra jam. Ajo, detyra e këngëtarit në këtë rast është që të shkojnë në sallë, ku në brenda janë naq sa janë dhe ti të kënaqësh publikun edhe të kënaqësh edhe vetë. Po mirë, është vështirë me mor gjithatë mos me vete. Vështirë është me kënaqësh publikun, është shumë e vështirë. Po është akoma më shumë vështirë kur kënaqësh edhe vetë. Është më e vështirë të kënaqësh veten. Do të thotë ti atë ngjarje përjeton? Unë e përjetoj tmerrsisht shumë. Edhe kjo që sapo pam flet vetë, do të thonë unë jam shkrim me publiku, në fakt është shkrim me mua. Edhe unë me publikun, edhe është adrenalin vetë, është të zdi si të them, është... Ka nga adrenalina, për shembull, që ki pasë. Ka qenë shumë hit. Do të flasim pastaj për adrenalinën. Mirë, tregom, do të bëna pyetje tash kështu ping-pong. Ping-pong, po shku. Tregom sa po altesha e ki? Për koncert, apo për punë, apo... Për punë. Nuk kam shumë tesha. Sa po altesha e ki, për shembull? Me thëmë drejtë një jam pak keq. Sinqert, tregom. Je shumë i sinqert. Sa po altesha e ki? Po nuk do mbesën publiku. Më miskalidhje. Ti e di, ti ndoshta e di. Jo, se di. Po ti s'do mbesën publiku. Nuk trin dhëm tonë. Për koncerte mos them që kam një apo dy veshje vetë. Mashallah, po. Po e zëm ki mbrëmje sonte, nesër dhe mas nesër. Tri net i ki radhazi. Qysh i vesh dy partesha? Kam tre mbrëmje, po. Xhaketë, Karas ku xhaketën e vesh edhe dy koncerte rresht. Nëse ki dy parë, një parë, një natë, një parë, një natë, jam fal. Jemi në koncert sonte, ja, jam kështu që jam vesh tani. Po. Nesër ndroj vetëm këmishën. Po ti ki dy këmisha. Natën e tretë vi me dal desh.
natën e tretë, nga që a e di zot ku do dalësh. Jo, në natën e pol, në natën e pol, në natën e tretë. Natën e tretë, siç kam bërë sonte faktikisht, të kam marrë nga Zvicra këtu, në hotel, s'po përmendem në hotel, mos e bëjmë reklamë. Kam marrë mishin, kam shumë poshtë në lavanderi, kanë lajmë, kanë prumdhëm. Pse ki ke spaktesha se nos? E kam fobi. Ku mos të kemish sonte që jare këtu? Ma ka blej avniu. Kur ta ka blej? Ka dosh marrë në majis këtu me kanë shku, në kimon. Dhe gjo, unë me tënë drejtën ndryshe nga krejt kolekte e stradës, unë jam skandaloz. E kam pas në ngritën në kokë që nuk më përqenë ndrojmë i qinerë, artistin nga këtaj nuk e bën veshja. A i publik që vjen salë me më pamu për pamjen edhe për veshjen, unë nuk të doja fare. Mirë. Unë dua që publiku të më pinë salë, të më shikoj, të më dëgjoj, të më dëgjoj dhe të bëja atë që pam neve. Bukur. Kjo është arritja më e madhe një artisti. Ato e bën vetëm ti. Jo vetëm unë, mund ta bëj kushdo. Faktin e kam pa vetëm unë. Se ti tash ndoshta ka të tjerë që e bën. Për mua është kënaqësi, për mua veshja është dytësore, për mua është dytësore. Okej. Pse nuk del desh për shkakun se është dytësore? Hiç mos më vesh. A je bukur se nën desh më të pa kështu? A je kështu far? Duhet më pyet për këtë grund tim, ë? Unë nuk. Nëse keni kuriozitet të madh. Nuk duam shumë. Nëse keni kuriozitet të madh, nuk duam shumë kaq. Nëse keni kuriozitet të madh. Hë? Si e kështu? Mund të dhe dalim këtë katim atë anë, zhvishëm të më shofshë, nëse këne kërështë të madhe. Po, pas emisionet, po. Po, nuk besoj se i përket ti ati jo, kategorie me shkush. Jo, po, thasha, je kështu vetë si moshkull, apo din kështu. Se shuqyrë zotit, je pak sa i martum. Pak sa? Pak sa i martum. O, pak sa, ullem shumë. Edhe ke një gogja grut bukur, komplimente. A, kjo është tendencë. Publiki, publiki dashur, publiki dashur, kjo është tendencë. Jo, nëse, nëse kam grut në bukurën e, kështu e grut tonë ti. Ti e ke shumë bukur. Me tonë drejtën, ti e ke të bukur. Po unë kam i cik më të bukur. Ë? Ti e ke të bukur, po unë kam pak më të bukur. Grun, s'ka shans. Ku s'ka shans? E këtu publik i dashur, nguli kom. Gruaja ime është larg, larg, larg. I përshëndes mi gratë. Si nën, ishim te garderoba, tregom ti më kështu, çka thani në fund se ku erë me bëni foto? Një herë. Në më thonë, unë jam aq skandaloz me veshjen. Më falë, por rinë kam për respekt, jo për diçka tjetër. Që vdes nuk të rinë kam për nejse. Qu? Unë jam... Ja, po shove ti që më thonë. Jo më rrej. Unë jam aq skandaloz për veshje, sa që shkojmë i koncert se harroj kur njërë në Hamburg edhe... Sa po hynan... Era pak me vonë e sënë, hynan nga garderob, aty vinë një dy gosën bë foto. Unë e kshat, bile e kshat një nga këmishë këtë vishja e kshat ndorë. Jo, aja që këndoja, e kisha veshkë edhe i tjetë rezervë. Edhe vua të rezervë në atë vjavara, edhe më thotë kjo, thotë, zotit Sinani, a bën një foto, thotë, po, thotë, s'ka problemajde. Më falë, tha, po kam një kërkesë, tha, më falë që po të teme, a bën, tha, ndroje, tha, këtë këmishën, tha, sa të me këtë këmishën kam bë foto dhe para një vitin ndurë, tha, ku ke knu. Ky publiku jot, ky publiku jot, ky publiku jot që ke këtu. Ai u vjen me vonesë zëri, që qeshin pak me vonesta, apo nuk kuptojnë batutën e të folurën time. Publiku ynë, që është në sallë, është shumë i respektuar. Që respektojmë dinë. Ky qesh, fal, që do të morim për darë. Fal, fal. Ky qesh kur ka për qeshur. Pra, vesh kur bën ti. Ideja ishte që vajza në thonjza ma futi, ma ngulli, që thoni ju, tha boll me këtë këmisë, se e kam bojër me këtë këmisë bladhje, më tha, po hek, e ndroje, blej në një kur t'kesh ko. Tjetër, mirë, po këtu, po këtu, bravo publik. Hajtë kesh një pa foli, ku gjoni, e visat i kështu. Sinan, më falë, po këtë dy këmisë, që sa ko e ki, që sa ko e ki blej të dy këmisë, për shabon? Ja, 2 vjetë. Laj, taj, vish. A, na e thujem, a jenë shterë ka pak këmishat, a jenë... A ka njësë më të dopsu kështu? Ej, nuk është... Nuk është turp ti vjollë që mbreti mra, ba që ma bëkapin e në këshu. Në shashtë atë? Nuk është turp vesh 2-3 këmisha. Turp është dalë shtu për para, edhe thush që kom 50 këmisha. Njën në Armani, njën në Dolce & Gabbana. Unë të garantoj që s'kam as një këmish firmato në garderobën time, as edhe një. Nuk jam su, nuk jam su firmato. A dini me mbulu këtë këtë mohabet, a dini pëse s'ka këmisha firmato, s'ka këpus firmato, s'ka pantol firmato, se vetë është firmato. Jo, jo, po... Kështu jam unë, kështu jam unë. Po me ndërës kërë me sinan... Dikushtot jetë tip anglez, të anglez në përgjësi nuk vishën mirë fare. I shef. Jo, zban ashtu. I shef në paraport thjesht me të putëm, me të pasika. Shumë thjesht. Kuj lonë... Ta një për modesti, me o sërgur që jam i thjeshtun, po kështu është, s'kam e gjithmen, firmatë. Nuk kam, o rejta, ka morën. O si në... Rejta ka morën i smetë.
Osinan. Kështu, shpëtim. Osinan. Orën e kam. Firmato. Vetëm gjë, gënjeva, më falni. Armani, ha? Armani. Do më falësh. Mendon që e kam blerë, kam bërë dhuratë. Mos është Armani falës kështu. Jo, më kanë bërë, është shoqë. E më intereson kur i lan nusja ato dy këmishat tua të shkreta. Çish rën ti? A vesh në salmo? A vërin këtu te dielli dhe jetën manzi dhe jetën. E tham, kaloje këtë pjesë. Jo, se kaloj, se kaloj. Kaloje dy fisha kam për kontë. Po mirë, po ato i ke dy të lagura, si rën ti? Po e zëm këtu. Kur pas me fletë ndarë, do fletë gjumë ndarë. Nuk di kur flan ti. Po do flepë ndar gjumun. Eq mishin te mgrus gru. Shpejt se marr dhifa futim një organon lajk mishin thahet po nesër mbesh mes. Po tash gruaja ata lan, a vjen me nxit ty. Cilën e bën? Po tani i bën të dyja se s'ka më shkallë. Bukur. E po vati një video në regji, që ti e pave, a ke shikuar sigurisht. Disa herë tjera po si la gratë huja ti në koncert po më intereson. E rrisë të lagë zhjithë në emision. A e sigur. Të shkujnë e se gjithë portarët bëjmë spektakl show. Se vdesim ne këngëtarët me thurë skupe. Se se më lagë për shabon mirë. Ne këngëtarët vdesim thurim skupe. Bëjmë në i gjohë skupe që ti imin trend din nesë. Shkujnë gjithë portarët. Ti se ki këtë mani. A lagë publik. Ti se ki këtë mani, a? E, po të garantoj Gazeta Express. Ne, mësi, me qenë zahyre të portarët, ne i përshëndesim i krejt portale shqiptare që në supportojnë një zdoherë në emisionin tonë. Duke filluar nga Express, Darminet, Newborn, Magazina, Bota Sot, Ska mas një ankesë si kur të shkruajnë dhe gjithë më të çuditshme të mundshme. As një loj ankesë, sepse të ke funit ato me atë punë kanë, me atë meren, mua dhe ty së më tha kush të bëjmë i të famshëm, me qenë meren edhe me babën tim, së me jetë as një, së është i famshëm. Ti e ke zjedhë vetë këtë profesion, unë kam zjedhë vetë, portali 4 ditë shkuaj që fardoj, dërsa publiku ka drejt të kuptoj dhe të mendoj dhe të abesoj, mos të abesoj. Pra pse prapë unë dhe ti këtë portalit i përshëndesmi? Po pra, e zemërsisht. Ska mas janë kesë. Bravo! Njësë nën! Pa mbashtisht, se nga njëri a fusin dongla për dongla, për nejse. Ajo është... Shika, o no. Një letër, tjetër. Për kona është? Ka? Për ju. Falenderit. A imi... Imi këshune, vazhdojmë të transmitim? Okej, telefonomikun është. Sinan Hoxha, ndalimi të bashkëpunimi tua. Pse që një kodë gjasë kemi po bashkëpunimi, për shabu, Sinanit? Po më nejkë, keni pas bashkëpunimi, po... Po, u bëj një kohë që zbërëm bashkëpunime. Unë kam... Shumë bashkëpunime, ose i ban, po nuk i ban shumë si dikur. Bashkëpunime tua kanë qenë të bëjshme gjithmonë, po... Ta është diqka... Unë me që po më thua dhe se kësha me ndu. Dhe me thënë... Kujtojmë tani, kam me Artyula Toskën, bashkëpunim. E përshëndesim e shumë. Me Bilbilin e këngës Shqipe, në ndërvintajt më të mira. Shtë vërtet. Të Shqipëris mesme që meriton. Artyula, këthehu! Kam duet, fatin ma për mu të kem duet me një tjetër mbretërisht këngës Shqipe, të madhe në Shvete Beluli. E përshëndesim shumë Lulin, burin e Shretës, këtë rast. Kam duet me... Në gjithmonë e themi kështu, me vlajnë tim të vogël, me mikun tim, vlajnë tim, zisit të themë shumë bërtezut, i bëjë shumë furë që e merë malë Fizullaun. O! Normali! Kërë duete? O! Se më starim në njëmë. Ke posë duet me Medën? Kam duet me, bravo, me Medën, me një ndërë këngëtarët më të sukseshëm, që ka Estrada. Meda. 4, kam duet me një ndërë këngëtarët më të mirë atë muzikës moderne, Soni Malaj, që e kam si motor. Soni, përshëndetje, po? 5. Pra, 5, pitë më staroj të një minut. Me këto këngëtarën sukses shumë, sa kësha 5, kam në njërë më staroj. Më ndimon ju staffi mra pa i. E kemi Beyoncé, nëse s'ka poj? Jo, me Beyoncé s'kam. Jo. Beyoncé për mua shvetja me Artyolën. Bravo. Dhe me Sonin. O, të bardha ves tu. Pra, kam pas fatin që kam bërë duete me këngëtarën. Pse më shpetë ti? Vdekësha, mas nesëri. Ju thoni sëtë, mas nesëri. Kam pas fatin që të kemë bashkëpunime me 5 këngëtarët më të mjetë të mundshëm të sazë shqiptare. Fati madhe për mu. Edhe ata kanë patë se kanë bashkëpunime. Sigurisht, po më falë për vetën time. Mirë. I vetëmi, pas te kam pasur 3-4 duete me një këngëtarë që në atë kosë ka qenë fare i famshëm, fare njojtur me Seldin. Që ti ki bërë? Që kanë rezultuar, një ose kam bërë, në ka bërë talenti vetë. Sepse nuk ka kush në këtë dynja që mos ketë nevej për ndihmë. Unë, në faktë, në momentin që kam bërë duet me Seldin, unë kam qenë
me aq sa pretendoj unë, një këngëtar shumë i suksesshëm, edhe një këngëtar i suksesshëm nuk rrezikon të bëjë duet me një në përgjithësi, ne nuk rrezikojmë vetëm një këngëtar të ri. Por ka pas sukses. Por ka pas sukses edhe unë kam bërë jashtëzakonisht mirë, praktikisht. Pamvasisht dolën shumë sukses me duetet, kam bërë shumë mirë sepse ai më ka kujtuar veten time kur e kam nis karrierës. Atë kujtova dhonë nevojë, atë kujtova dhonë. Kam pas nevojë dhonë për një mbështetje. Edhe unë do thoja që çdo kush nga këngëtarët e mëdhenj big të stradës duhet t'i japi, ka kalu me vështirësi, duhet t'i japi dorë një këngëtari tri pse jo. Se tek e fundit nuk jemi të pavdekshëm, do iki një Sinan, një Med, një Shyret, një Sinan Vasallë, një Sabri, do vinë ca Sabria, Sinana e tjerë. Kjo është proces, nuk mund të jemi vetëm ne. Michael Jackson në kulmin e vetë tha stop, tha se në më këtë dalë një fare Eminemi, tha... Kështu që... Vazhdu. Pse jo? Bravo, Sinan. Të gëzoj për këtë... Para se me kalu të letra që është një letra për juve. Letra për mu? Po. Dua të pysë... A i ke bezdi pa këtë udhëtimet të gjata që bëhen me avion? A i e shumë i stresu i kam, për avionit? I ka, a i që thotë se kam frikë avionin, mendoj që gjenjen. Gjenjen? Gjenjen. Unë u botë në bitë 5-16 vite që të gjitha kontinentet i kam shkel me avion, i kam udhëtu me avion, edhe në është bërë si fobi, është e frikshme. Mirë. Kënë mi pas të atë ndryshme. Në një udhëtim për Amerikë gjatë, që ka ndodhi? Unë fakt kam shumë histori, po më fut pak në temë. Në njënën që të kanë zonë gjumi dhe i shetit në për atë kojdorën në avionit i malaj me 6 parë ullë se kështu gjamë. Mos më thuj që e ke për historinë që dimë unë dhe ti. Jo dimë shumë tjerë, se të është filmimi. Ne tonët. është filmimi, po. Janë dy historinë fakt me avionin në Amerikë, po nëse thua pra ata e shkret personale imi edhe jotja dhe rrethit në ngusht. Ma idiot. E ka vozit, e ka pilotu pak avionin. E lojmë kësë storje. Ajo është Jona. A jemi gati me hop, Zorfin? Po, gati. Sigurt? Se më më duhet vesin Big Brother. Hapet Zarfi. Publik. Heshtë tje, dag, dag. Flajmë pak. Jo, jo të një. Kjo muzika këshu të fut në... Këto momente... Të ndjeshme, e falendrojmë sponsorin tonë, kryesor Millennium Resort, i cili vazhdimisht nga përkra fabriken e mobiljeve Bungu SHPK në Gjilan, binin Dora Art, e cila ndodhët në rrugën e Mitrovicës, me një pikë shqitje në Francë tanime, MS Finance, kompani financiale në Zvicër, me interes 5.5 ka matë Shqiptarët e dashën në Evropë, merë një kredi, binin Kosovë, në jabën venin. Ju duham shumë. Germantore është prodhim Gjerman, në garajëa, fësinën. Cilë dyre këndër zjarit, 100% Gjermane. Villa Miami është një restoran shqiptarë në Zvicër i cili meret në organizimin e dasme dhe hengjeve të ndryshme familjare në klatë brok të Zvicërës. Renault Center Muqici, nëse ki nevoj në herë për makinë të prishet. Renault Center Muqici, bravo, e le makinën të jebë, një makinë rezervë. Shkojmë të duhja ime Lamberti, duke më bugur? Lamberti. Shumë fisnik. Do t'i bledhe një dy knisha, mi bo 4. Po të po ishe burë, mblej dhe i kostum, të kësaj fjeme së është... Edhe kostum mblej. Për duke ndime edhe për t'jurje nësët, Riza, prezident profesional, falim dhe i shumë, Musa i Solar, një autoritet, një autoritet, një kompani që mirët me vendosë solarve, e vendosë solarën s'ki një ujë për kekas, për kekas. Autoritet në vete i bjën dhe një. Mentone, bravo. Shkojmë tek, mas të harojmë edhe një herë për fund, kolegjin fama, kolegjin matë madhë vendit tonë, i cili ndohet në Prishtinë, cila me të vizë dhe prezent. Kime rëmë ti mu se pas ka ishë sponsor? Jo, Studio Linda, cila e regulon Aidin vazhdimisht për shdo javë, si dhe Hotel Afa, i cili kujdesë për mësafirët tonë që vinë ka largë dhe e bojnë gjumin aty. Kalim dhe ishëm. Ura, letë, në tukë! Sinan! Do të lezëjon apo ti? O, për lezëjnë njëherë unë, për më mjetë i lezëjo, se është trishtim. Me zemër s'ki problem kështu, me tension, sheqer, Krip, biber, keqapa e jasë. Të mund shumë, unë jam 100% bio. Së përdojrë asë alkohol, asë gjokë, shumë që jam drejku. Me zo? Të zështi, oke. Ti, ti, ju. Kush duhet të lezoj? Ju. Unë propozoj ju me lezoj. Oj, mirë, jonë. Avash, avash. Në di me lezoj mirë, unë. Pa, mërë? Me fjallë, unë duhet lezoj me emocion tani, apo... Lezimi është si pas asoj që ti lezon. I dashur... Vëlla im si në në hoshe. Lezoj e lëmë për rangë. Unë akome se kam lezu ti. Unë akome nuk kam, vetëm qërinë e parë kam lezu, po... Qanë?
Nuk e di kush ka shkruajt. A mo qan, a? Ao? Akoma pa e di se kush ka shkruajt, po i doshe vllajim se në hoxha me ndoj se avni jo. Okej, okay, unë jam avni Selimi. Unë jam avni Selimi. Si menaxher besoj që meritoj vendin këtu ku e kam. Sepse përveç angazhimeve që i kontraktoj suksesshëm, një mirë edhe industrinë e muzikës. Sigurisht që një mirë, edhe një më smiri. Kjo është nga unë. Edhe nga unë. Kërkesa e publikut, raportet mes njerëzve të estradës e të tjera. Gjithashtu përveç këngëtarëve, mua më shoqërojnë edhe njerëz që prodhojnë muzikë, këngë, tekste, angazhime muzikore. Ndaj besoj se kam informacion të mjaftueshëm për t'i arsyetuar kërkesat e publikut. Duke qenë se ty të konsideroj si vlla, edhe unë më shumë se vlla, se po ta njëtë një kush është Avni Selimi, çdo kush do donte ta kishte vlla, pa dyshime di që kur kam do një kërkesë të arsyeshme, nuk më refuzon. Sigurisht nuk e refuzoj. Nga se jam shumë i bindur që dashurinë vllazërore e ndaj... Shpate, ti ne ishim me humor mirë, shpate. Po të pse qarë mërë burë? Jo, po sepse avnin e... Unë e di mënyrën kur shku në avniju, mënyrën si thot gjërat avniju. Ku e lam? Dashurinë vllazërore ndaj meje e ke edhe ti. Sigurisht e kam. Kështu që unë kam vendosur që nga ti të kërkoj diçka sonte në emër të gjithë publikut shqiptar. Kërkesën e bëj imediate. Unë në emrin tim kërkoj që ti të bësh një këngë në bashkëpunim me Selvin. Dëshmoja ose të kur që ma ke hatrin, të përqafoj, përzemërsisht, vëlla avniju. Më në faktë, më preku sa polizovaj dashur vëllajim si Nana Hoxha, edhe unë jam Avni Selimi, menaxheri. Dëgjoj, Avni Selimi, unë përvetëm time, a jesh menaxheri, jem sigurisht, menaxheri jote i shumë. Unë, në mënyrë absolute, nuk e konsideroj absolutisht menaxher avnijun. Unë kam mbi 16 vite që bëj koncerte në gjithë botën dhe organizator koncertesh njof, pronar, diskotekash njof, kam shumë miq. Natyra ime pak sa e ndrojtur, e mbyllur dhe nuk di si ta them që natyre kam unë, po është i vetmi person që unë i kam hyrë në familje, edhe i kam hongër bukën, edhe shkojnë familjen e ti si në familjen time, edhe shkoj aty dhe pa qenë avniju, vetëm bashkëshortja e ti, Lulja, që është një zonjë. E përshëndesim shumë zemë. Me plot kuptimin e fjalës. Kam për detyrë të shkoj të hyj brenda, të urdhëroj Lulen të më gatuj, motrën time Lulen të më gatuj, edhe më gatuj me shumë qef. Pra kam një raport komplet tjetër, përveç se profesionale, që kjo puna e menaxhellikut, kjo është, mua nuk më intereson, misia dhe dashuria dhe respekti që kemi ne për njëri tjetrin është e pafundme. Kjo është. Edhe lumë këtë babai më thotë, lumë këtë botë kush ka miq, sa më shumë miq të kesh, aq më mirë. Në këtë botë ne jemi të gjithë kalimtar, e kanë thënë burra më të mençëm se puna ime. Edhe mirë ai që e ndjen dhe e kupton këtë, mirë ai, lumë ai që e kupton këtë, edhe mirë ai që nuk e kupton që në këtë botë jemi kalimtar. E nuk ka vend për atë ndëtje. Bravo. Dalim tash te kërkesa që ka bërë Omniu. Po s'më doli unë edhe i këti emisioni në Kosovë Show, sepse një është pjesë e pandashme e këti emisioni. Avniu është menaxheri jonë dhe sigurisht që publiku duhet kuptoj që ne funksionojmë me menaxhim. Po, gjitha e shkemi në unë përshemë kam një staf që merët me musim e thonë. Muzikin e bëndi kusht tjetër, menaxhimin di kusht tjetër, pra gjithë shka është në staf. Dhe sigurisht kur jenë në grup ti duhet t'i bindesh edhe stafit. Se je ku je këtu edhe në falë stafit, po më ashtis të rendit tënë. Gjithmonë. Unë kam bërë tre duete me Selvin, në fakt kanë qenë të treja shumë shumë sukseshme, edhe stafi ime kanë diskutu që
nuk është marrë vendim se nuk është vendim që e thon këta e kanë dëshirë vetëm këta. Mm-hmm. Ata flasin emër të publikut. Mm-hmm. Ata çka kanë parë në suksesin tonë. Kërkesat, sigurisht. Kërkesat e publikut janë të tilla që Avniu po ma bën surprizë sonte, po ma kërkon publikisht. Dhe ti i thu? Edhe unë i them Avniut që pa diskutim që fjala Avniut nuk vjet në diskutim tek unë. Kjo është një çështje që mund të diskutojmë me Avniun masi të mbaroj emisioni dhe kur të jemi në ulën tavolinë. Dhe pse jo? Të kthejmë edhe pak fare, mos të zgjatem. Unë thash që kam bërë shumë mirë që kam bërë me Selin, e kam bërë shumë mirë që kam dhënë dorë Selit, pavarësisht se e përmendëm edhe portalet në tërsi. Për shembull, që nganjëherë thash kanë gjithë të drejtën e mundshme të shkruajnë çfarë duan. Po nga njëherë edhe keq informojnë publikun nga njëherë. Nga njëherë indirekt, pa dashje, për të fituar ca klikime dhe për të fituar bukën e gojës dhe ata, harrojnë që mund të dëmtojnë moralisht, shpirtërisht, dikë tjetër. Pavarësisht çfarë kanë shkruar gjithë portalet, publiku ka qenë jashtëzakonisht mikpritës dhe dashamirës, ka shi me edhe gjithë duetëve që kanë mbronë edhe Seldit. Kështu që, kërkesa Avni Selimi do dalësh ti. Po, unë insistoj, se kam drejt me insistu, ti ke drejt mos më përgjigj. I thu po apo jo sonte. Unë kam drejt me insistu, ti ke drejt me thonë po ose jo, publikisht, normalisht. Unë ta spjegova nëse është një duet, unë ti po flet, ti po kërkoj, ti po tani po ma keni bërë kërkesën sikur po më thoni a do bësh një duet me njëri që s'e njeh ose me njëri që nuk flet me to, ose me njëri që e vrap pre. Për rastin konkret. Në një kohë që rastin konkret un kam bërë 3 bashkëpunime. Bravo. Jemi familjarisht të lidhur. Bravo. E kemi shtëpia 10 metra larg njëri tjetrit. Bravo. Takohemi çdo ditë, çdo ditë. Po bëton diçka kështu. Po ti a dini një gjë? Që prej që ti nuk bën bashkëpunim me Çunin, nuk shihet më skin. Un, ti bra, nuk shihet më skin. Jo, ai. Nuk ai shitet, po jo sikur kur jeni shit bashk. Do të thonë është prapë ka nevojë Çuni. Me do të kitë djeftojmë Selti Çaliun. Hajde Sel. Po, ardhë dhe falenderu, po bra. Mos ka ikë, kapet! O, e talës ti? A ke mikrofon? Stop! Këtu! Mikrofonin, këtu o dojmë, me çdo gjë bio. E, po, si e djalë me mikrofon? He, po, sepse jo, së është e miftu mësafir, kalim me orë vetë. Bëj shako në këtë rast. Një do atë rokitje, po... Ke emocione? Pa mikrofon, jo, pa mikrofon, jo. E kam ofrë këtu e mbaj. Ke emocione? Po kom që të po digjosh asë që... Ke emocione, po të pësë? Po kom pak, alë, si s'kam. Alo? Po më se shiva. Ka shumë, ka shumë. Mirë? Po shmë ti në peson me pojë mikrofon? Si, po, se këtu është gjithë s'ka laj pëndodhë, si nënë. E, më kjo fletë këtu, mundës me foli këtu. Një mikrofon janë gjithë live, po, s'ka problem, bravo. Djalë është i ardhë, bravo. Si që e ka me dalë të gjithë në parë në përfundim e shtë. Ha, për normalisht. E shë si ndodhë. Do në këndorë diçka këtu, për fillim, të testojmë pak. Dhe herë, një mrama, se ta kemi vendosë mikrofonin. Një mrama, një mrama. E një si në hoxha këtë pandehur? Të thash, e njofë se kam bëllë përbalë në shpirë. Bravo. Nga është duke këto vite? Pytje... Idiote, e di. Se ti the nga është duke këto vite, në më thonë, i bje shumë, kështu që... Nga vjen një vit e gjysëm, dy. Zdi, këtë gjë, shumë. E ndëgjove letrën e sinjalit. Tani më keni bloku komplet. Po pra, po. E ndëgjove, të blokuar pra. Jo, po zdi që të them, nga ke hun, që të them, ku kam hun. Bravo. E ndëgjove letrën e sinjalit që lexoj, drejtuar nga Avnia. Si të dok? Shumë prekse ishë. Nga nga Avnijës. Për ty? E mira, po? Po, shumë. Normal, që është të mirë. Normal. Atëherë, mund të flisni, kështu, borërështë, me sinonin? Po,
mund të përshëndeteni. Ha, me përshëndet. Po, tani keni parë. Ej, opni e ti shpëtim. Këta, këta. Hajde, vla shko, hajtu. Ka dali jeshtë e bone sikur e nuk folim. Jo, jo, doja me amon një jetë emocionin qunit. E kupton? Po e ke bloku djalin e patakse, e shokove. E letra, jo unë. Nuk e di. Kjo është fuqia, kjo është fuqia e këtij emisioni. Kjo është nën hoxha. Mënyra si po bën ta kuptoj dhe publiku, nuk është ne dy si po i. Kjo do ta shpjegojmë pra. Ju dy flisni një mic. Flasim, takohemi me bababall. Tani po e the pra. Se e keni bërë, e keni ndjesë të pandehur tu djalin. Të terrorizuat djalin. Sa ta kalojmë çik sa fillojmë pasaj me. Hajde. Ej, ulo ti. Ose po. Ulë vetëm. Aty. Po pastaj do të fal, pa lutem. Seldi qali jo, ngri unë e kam. Jo, pa isha ka, pa isha ka. Seldi, mirë mrama mirë të erdhe në Kosovë Show. Mirë mrama. E lexuam letrën e Avnisë që ka detuar Sinonit një kërkesë publike për bashkëpunim me ju, sepse këngët e juaj kanë pas sukses dhe Avnia transmeton zërin e publikut tek ju, sepse është menaxheri juaj dhe shumë artistëve që dhash pjesë e këtij emisioni. Si të duk tash, të pyes shumë seriozisht. Ishte ajo pak me shaka, me kuj. Ama tash e kam pyetje kështu. E ndëgjova Sinoni është emocionuar. Ka qitë latë sante, se ka pa kur këtë burë Shqipëria të qajtë. Se ka pa kur, të kuptojmë. Po kjartë pra, emocion, emocion. Po ti si undive atje, pa paskim. Emocion? Po, shumë emocion është. Po të një kjo hikën ku të më këtë flasën? Shpëtimi jam selë, nuk të një pa përëtën. Jo, po mirë të ati qoshe hikën, të me qështë flasën, pa. Publikut, pa ati, unë të majbytën publikut i përgjigjësh. Si është ideja? Si duket ideja? Po ideja është shumë e mirë, shumë... Ideja është pa besueshme, sepse unë faktikisht kam bërë ca gabime me Sinonin, primi realist. Bravo, kem pëlqen. Edhe... Këtë të isha me dalë. Po nëse po ja le fajnë moshët, si më sa degradoj vetën kështu keq fare. Okej, prit, stop, se më më falë. I kërkon falje për gabimet? Po, i kërkoj falje publikisht. Për gabimet e sinqerisht... Bravo, kjo është fizike! Bravo! Faktikisht, për gjithë për kohë që këtë pak të nuk më ka folë më në lidhje me që duhet bëjë me jetën në njërën tjetër, se gjithë mund e kom pasë si babë, si gjëgjë. Desha me thonë që gjithë lavet kam delë. O? Po. E të nga bimë komplet? Jo, jo, në përgjithësi që më ka thonë për jetën, se si ka ndodhë në gjare gjëgjë, gjëgjë ka ndodhë. Dëmë thonë, gjëgjë ka delë fjallë aktitë, përfundimisht. Ky bëri shumë mirë që i kërkoj falje, po nuk është se djali ka bërë ndonjë gjë mua për të më kërku falje, nuk ka bërë ndonjë gjë për të kërku falje. Unë thjesht, makinë më ka kërkuar që nëshë, thjesht Celdi është djali jashtëzakonshëm, është djali vërtet shumë i mirë, e tha dhe vetë që ndoshta kanë qenë gabimet për vetën e vetë që ka bërë në lidhje me karrierën. Unë jam tregu më shumë se ç'duhet babi për këtë, që do të thotë, babi do të thotë që mos bëj këtë gabim, mos bëj atë, domethënë e ka mbajtë brenda kornizave më shumë se ç'duhet në një kohë, në një moshë relativisht shumë të re. Po sa për këngën dhe për muzikën, djali ka marruar Akademinë e Arteve të Bukura. Fjalë. Domethënë nuk është rastësisht. Vetimin e pikturës. Jo, jo të pikturës. Ani muzikë. Fal. Fal. Më gatrove pak. Djali ka marruar 8 vjeçaren, 8 vjet solo këndim kanto. Ka marruar 4 vjet shkollë mes me solo këndim kanto, edhe ka marruar 4 vjet një ndër shkollat më të forta në Ballkanit dhe të Evropës, që është Akademia e Arteve të Bukura për kanto në Tiranë. Përgëzojmë. Kështu që, nëse ky është në profesionin e vet, është ky profesionin e vet. Mirë po, problemi është ato që ky mund të ketë bërë një gabim tek tuk të adoleshencës edhe të moshës. Kështu që sigurisht që unë e pranoj me shumë kënaqësi kërkesën e Avniut, sepse nëse pretendohet që i kam dhënë një herë dorë. Si është dresi? I vije mirë, ha? Po gabova. Mund të jap edhe mund të jap edhe një herë tjetër dorë, pak kënaqësi edhe gjithë dynjas dorë. Po ky nuk ka nevojë për dorë sepse ky një këngëtar shumë i mirë, kështu që kërkesa në rastin konkret pranohet me shumë kënaqësi. Bravo! E të dashur i shikuesit tonë. Ky është O, tash dhe me unë mus më futni, dhe me kë, okej, atin, bravo, bravo, bravo. Po je, po jeni fiznik. Jeni shumë fiznik, e? Shpitim tha ikim ta se mërova punë. Do të takë pusë montaj, o, djela, shë djelen i për emisioni, sot është të mërkura, prap bredh, edhe një një javë të vish, prap bandej këtu. Atere, Sinon, dhe mendje, falendroj për thjellin, për emocionin dhe për gjitha që sëndën e thole, edhe për festikrin dhe bujarin që të regove në fund. Qka më thonë, njëri, për mu e shok i mirë, ke shumë vlera,
edhe njerëzore, edhe familjare, edhe artistike, edhe gjitha. Po boni gabim edhe një herë. Publikisht e tham, nuk i nevojë ti më marr. Unë këto ta ndveçi. Unë. Marr ato ti. Unë këto ta ratoj unë. Dëgjove? Dëgjove. Qartë? Edhe ku thash vetëm. E pastaj jep lekët e marrësës. Mirë. Sinan, çka do të më thuash për fund që unë diçka nuk të kam pyetur ti ke nevojë më thon. Nuk du më të bëj më shumë pyetje se e di që je lodhur kjo për rrugës, po ky është ai artisti që ka vlera, vjen edhe i lodhur pa gjumë, pa ushqim, pa gjitha. Po mos e shikon kështu si je, nuk kishe më konsiderën hoxha. Kishe më shpëtim ma, Selda, dikush tjetëra. Sigurisht. Po për që je kështu je Sinan? Sigurisht. Me plot vlera. Unë, jo, nuk kam çfarë them, s'kam gjë, nuk është se kam ndonjë që kam peng për ta thënë emisionin se kam thënë. Faleminderit shumë ty, faleminderit shumë Avniut, faleminderit shumë gjithë publikut që sonte inshallah shpresoj publikun sallë se kam lodhë dhe se kam bezdis. E kam bërë një intervistë sonte. E kam bërë për parë, po e them, e kam bërë një intervistë nga gjysma e tutje emisionin me sy të përlotur. Po e thamon se kam afër, po edhe kjo është isnike. Sigurisht. Është emocion i brendshëm, vjen dy gjëra nuk mund të bësh kot. Të nxjerrësh lot kot është e pamundur. As aktorët e mëdhej përdorin lot falso. Sigurisht. Në këtë dy edhe problemi është që o je i mirë o si je. Po që njëri i mirë nuk mund të bësh gjithë, po që i keq nuk bësh i mirë. Në këtë rast je i mirë. Jo, nuk e di se si jam i mirë apo i keq, po si je këtu. Shpresoj të jemi mirë edhe shpresoj që mirësinë time edhe ato na shpërblej Zoti te fëmijët e mi e te familja ime. Faleminderit. Të dashur, shikuesit tonë, para se të shkojmë në ndërprerje publicitare, publikisht, nëse të kemi dëndu shumë emocionalisht, kërkojmë falje edhe në publike. Jo, s'ka blem. Falenderojmë shumë Sinan Hoxhën, se e di që ka bën 40 orë pa gjumë, se kemi qenë bashkë në Zvicër, kemi këthy, 3 ditë pa gjumë, dhe ka prapë në jetë pa gjumë dhe sonte edhe nesër, sepse ka koncerte. Falenderojmë Avnin për këtë iniciativë, sepse Avnia din me bagjanat bukra. Falenderojmë Sedin që ka qenë gatshëm me orën këtë formë në emision, duke falenderuar Seld, për zemër së është. Ska gjoj e porat, pont. Duke, si në nësa me thamo, apo thu marketing. Hajde. Ta mjëllën emisionin? E kemi edhe pak, pa mbyllë. A, së shumëtimin fund? E kemi edhe pak, pa mbyllë, pa me një pjesë tjetër. Pa. Ku shkonë, Sinan? Të unë? Seriozisht e kjeti. Seriozisht e kjeti që më bënë më këtë trika. O, kamera më shëtë. Po dojna gjithë më një mundu, se kënë ka bërë shumë e kamera të fshetë. E në mundu gjithë më... E në kësë për pesan, që ka ndohë? Në thasha ka marru, të bëjnë... Vaqko, nuk është kamera të fshetë. Ajë që thamisht e vërtetë. Lirafi, lirafi. Pra, të bëjmë publike, kjo është e kamera më shëftë, nuk ka më bashkëpunim, djali mirë. Nuk është bashkëpunim. Se ati kështu më ndonë që, jo, ka sleta, po se në këpallë. Ishte kënaqësi sonte që isha në emisionin tuaj, zotëri Shpëtim Desku. Kënaqësi e madhe që isha për para këti publiku, i cili në ka mbajt, në mban, në bon me blet tesha që trejnë dhe pa më vashti se unë si blej, por ja blej ndoshta grus, në ka bon me shpije me këta ndi, se për ndryshe, jemi, normalisht që ne këngëtarët jemi pak më mirë se njështë pjesë kategori tjetër e publikut, lejë që rëjmë e që mashtrojmë. Një shpeshje e përdorë rëndom, zakonisht gjithmonë, nuk kam si ju është përblej. Allahu është përblej të gjithve pa përreshti. Falenderit. Falenderit. I dashur Sinan, i heqo ati pisi se ajo është 50 letra ma heshme. Shkojmë në pjesën e fundit për këtë javë që sonte e keni ndëgju tashmë të përjavshmin. Millën një mbresor të cili është me nesë do javë dhe normalisht me ju publik i dashur. Këtu afër meje është zona përfaqësuese e Millën një mbresor, zona Mirëmbrëmje Mesajer dhe Kosovë Show, cilin po e përkani. Faleminderit juve. Tregon pak rreth Millën një mbresor. Kur është hap, kur është themelu dhe pastaj vazhdojmë tutje. Millennium Resort është ideu shumë e herët. Hapja ti është bërë me 28 orë 2016. Është pas një ditë pushim, diri më tani. Është një qendër që ka rekreativitet shumë të madhë.
është... Zona, të gona, unë i kam qenë aty disa herë dhe është vërtet ambient i bukur dhe ja vlerë me shku edhe ju publik i dashur, po të gona, ju që përnoni aty, a i përdoni ato lodra? Po. A janë antistres? Shumë antistres. Zakonisht në fund të orarit, në atë mas ditës zakonisht, ose ato që jam para dite, vinë mas dite bashkë me neve, në fund të orarit him trampolina gjithë. Gjithë pundorët? Gjithë pundorët. Është shumë, just, është relax, është antistres, është edhe fizikisht, edhe për më qetsu, edhe për gjithë shka. Janë lodra jo veç për fëmi, janë edhe për tritë. Sigurisht, të regona pak për sigurinë e fëmive, se kemi po jashtëzakonisht staf të madhë punëtorëve, pëse gjithaj staf i madhë, pëse ata punëtorë mund të këmë pak shumë, shëqyrë që janë në punë, po... Jo, shëqyrë që janë në punë, se janë shumë nevojshëm. Gjatë ditëve tjavës, ka mund tjetë kjo ardhe gjatë ditëve tjavës, se të kanë ndokë shumë, se në vikend, përgjithsi prendve, për ju do këmë pak, po mundohem gjithë prend me informu që janë shumë cikurt. Edhe lodra, cilë lodra, po edhe staf janë shumë kualifikum. Duke fillu prej edukatorve, infirmierëve, mbikëqyrësave me shkuj, edhe kamarirat, edhe gjithë kërë njërë. Përmend e infirmierë, a ka mjekë që rrinë vazhdimisht në qendrën? Janë dy infirmierë. Dy infirmierë, që në rast nevoje? Në rast nevoje. Mirë, të gona pak, a kanë siguri lodrat? Prodhemi kujtë në të lodrat? Lodrat janë prodhem holandezo gjerman. Janë është një kompani shumë prestigjose. Kemë pas ofirte edhe prej vendeve tira. Për me i prunë lodrat teknik, por për arsye sigurie, për arsye shëndetësore, kemë vendosë që me marë prej ati me produsve. Mirë, diri nësa njerës dhe mërëna ka kapacitet me dhe një mërësot? Nuk isha mund me përcaktu se ka qatë që kapacitet, sa që ka pas rast, ka nërë njerës, edhe ju këmë fanë që është mbushën mërëna, mësë nga keqë kuptani, po ka kapacitet mjaftushëm. Ka mjaftushëm. Po mëndoj, a për keni problem se aty jesh vishë një problem? Me do njëmë rësorët. Fëmija, ku po dirëshën shumë po qajshin. E këna shumë. Se s'po e bani me flajt fëmija në një pjesë, në një aneks të me do njëmë, se tonë të një zhagë fëmin. Ati kështu, hajde babu kërë, hajde nanë kërë, o hesë kërë, o hesë. E këna njësë më po edhe shumë me gënyu, në stafit i thonë, i nga të mbyllë, dhe hesë, si nga të mbyllë, hajde ma shpejt me hecë. Është shumë problem për fëmi, është e mirë, është e shëndetshme për fëmi, se disa mendojnë hajtë se lodra veç. Jo, janë shumë aktiv, janë lodra është qaqë atraktive që aktivizojnë fëmi. Sigurisht. është e mirë për fizikon e fëmive, është se ka një fëmi që kanë ardhë me mbi peshë, edhe prëndë mas një muje e gjysëve kanë ardhë, a ka mundësi me ba me mujore, a ka mundësi me pagu më njërë në ndryshë, se kemi insistu me mjek, kemi dopsu, i kanë hup fëmit 4 kile për një muje gjyste jo. Do thot i kanë mundësit me hup pesh. Edhe me hup pesh. Që unë shumë bo, dyre kesh rëp. Jo, ma herët. Zona, derin, sa lodra janë gjësejës? A keni bëna i statistikë? Ka lodra shumë. A pi përmeni... Sa lojt, disa prej atyne që janë ma atraktive dhe ma të kërkume? Lodra për nërë 10 vjetë ka ma shumë sa ta që janë mbi 10 vjetë. Në mbi 10 vjetë i mujnë me shfryzu gjitha, po ma atraktive për do kënë trampolinat e triturve. Arsyja pse, zakonisht të i mola, e ndalune e të knasë, ma shumë për edhe fëmija... Edhe darë dhe ashtë e mirë, darë dhe ndalume. Edhe fëmija që janë nërë 10 vjetë, po insistojnë me ju aty. Arsyja pse i kemë donë në dy kategori, nuk është që janë të rëzikshme për fëmijimat vegjës e 10 vjetë, po fëmijit ma të rritun ka ndodhë që janë ma të pakujdeshëm, edhe për mi siguru, në dy antë e kemë donë në dy pjesë. Prej një vjetë, deri në 9 vjetë, janë lodra, trampolina ka dhe për të vegjël, janë në rëshqicet, janë hudhje topave, janë pjesa me shumë topa, ka lodra... Të me eftë ushme. Pak u peshme, që gjatë gjithë ditës... Do të thot që na, si print, ashtë jemi si kemi në ujë më anku, sepse kemi një adrese, dhe i tamë një se kemi pasë, se kena pasë pak problem. A me ndoni ju që është ma modhja që të pjesën e Balkanit për endimorë? Në Shqipëri nuk e ka një t'i, dhe Macedonija se ka, Malizi se ka... Përgjësi, në Balkan nuk di që ka në një qendrë më të madhe me 2200 metra, këtërur vetëm lodra. Bravo. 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 Mileniumi si Mileniumi, kjo është vetëm faza e parë. Akoma ditë e ma shumë është në projekte të rritjes, gjatë verës pritë të hapën lodrat jashme, që kanë me qenë lodrat të mrekullushme. Do të ka jashtë? Ta është kanë me qajtë e shmi, pa dhe tritunit, kur të hecin, kanë me njësë me qajtë, se kanë pas lodrat dhe për tritun. Pa më të me qajtë prind, ma shumë si fëmija. Kanë me njësë me qajtë edhe prind, ta siguraj gjitha. Kanë me pas lodrat qaqë mira, edhe atmosfira dhe ajri pasër, se janë minimum 7 hektarë.
Man, kamu, ju lumë, kamu... vetëm rritoni se kemi nevojë edhe për punësim, edhe për kreativitet, edhe për me hek pak stresin. Zona, duke ju falendëruar shumë juve që sot ishi këtu, sigurisht edhe Millennium Resort, ne ju urojmë shumë punë bar, sukses dhe sa më shumë lodra, sa më shumë buzëqesh dhe sa më shumë sa më thonë. Dorëzimja për të mira. Bravo. Zona. Faleminderit edhe një herë. Shihemi te trampolina, se trampolina. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Të dashur shikuesit ton, jemi krejtësisht në fund të këtij emisioni. Po e mbyllim bashkë me zonën duke ju siguruar që të shihemi prap javën që vjen ndogo të i bene dille. Faleminderit shumë. Faleminderit staf, realizues, faleminderit ekip, faleminderit të gjithëve. Faleminderit Aid, Bendi sonde kemi këtu. Publikët në sallë se sonde na ka dhënë vazhdimisht. Faleminderit shumë.